Ish-banori paralajmëron rikthimin e tij në Big Brother, i ftuar në një studio televizive ka qenë Kejsi, i cili përfundoi rrugëtimin e tij në edicionin e pestë të Big Brother VIP, pasi u përjashtua nga gara për shkak të një zarfi të zi. Ai ka zbuluar më shumë detaje në lidhje me gjithë këtë eksperiencë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Do të rihynte Kejsi sërish nëse do të ishte ajo mundësia që një ish-banori t'i jepej shansi që publiku ta rivotojë për të hyrë Kejsi, Nuk e di por besoj që po sepse kam disa qëllime për të arritur. A do të sillej ndryshe? Kejsi, Besoj që po për disa gjëra dhe jo për disa gjëra. Pak më shumë ngjyra do të thoja, u shpreh ai. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.